Mi kanu për zgjedhjet. Të njëjtët akterë, domethënë në 2017-ën, kur unë bëj koalicion me Mytën, këta arrestohen fshehurazi me Shaqën. Dhe një pjesë e LDK-s, Ridvon Hoxha tash i ndjerë, Atim Baxhaku që ishte kandidati i LDK-s, ishin me Mytën, ndërsa pazargjit e LDK-s... Kush janë pazargjit e LDK-s? Po qëta që kanë bëmë me Shaqën tash për që të Dritoni? Dritoni, Dritoni. Ja, Dritoni nuk është. Po, Dritoni është, sikur rasti Haxhi Avdyli 2007-ën, ish kryetar degës e pyet këtë kërkush, di? Edhe tash, di? Dhe problemi jo që ne atëherë kret ishin bo me PDK-në dhe Shaqën, Shaqa e kishte sjelljet për arroganti sikur tash se ishte i fort shumë dhe ne fitum me Mytën. Mirë, po problemi jo që ne me Mytën si kishim votat. Edhe na u dushin ata pazargjit. Ata tash e kishim mbështet Shaqën e me Mytën erdhën në pushtet. Po kur erdhën me Mytën, Myta si jo burrë që është, e politikon edhe ma pak, Myta i dha shumë privilegje. Unë isha në vit parë të frontit me Mytën, ndërsa këta që shikon me Shaqën... marrën privilegjet se u bë koalicioni. Privilegje pazargjive. Po, edhe do më dhonën, faktikisht, këta pazargjit, mo tash e kishin inatin e vjetër 2009-ës me mu, nuk e kishin mo me PDK-në me tjerët. Dhe ata futen pushtet me Mytën, Myta me disa fëmijë aty, unë e prishi koalicionin me Mytën, Myta e hup fuqin e votës, mos i duhet LDK-ja, mas një muje Myta i qetë pazargjit për pushtetit, me të vetën. Vjen 2021-ta, njëtit akter, po në anën tjetër Zafa prap, halë sy pazargjive. Dhe këta me Shaqa tash e kish bo një gabim, 2017-ën, që mas 6 muje vetë ka ardhë, ka kërku falje, thot, s'kum dit mi lexu gjonat, s'kum pas provoj, kum bo gabim, 2021-ën Shaqa 8 herë të une të Gjakin në kështjell. Se u dike ku pika Arkimedit kushtimisht po thon. Pazargjit, të pamundshme me u bo pazar publik, kishin pas bo një farë pazar intern me Shaqën. Po këta është mo pazar biznisor. Dhe unë vinë pushtet me Shaqën, mirë po ata s'un po mund, se numrat i kishna, na s'po mund me qitë kushte, dhe në këtë 4 vjeqin, deri para 2 ditë që isha unë në koalicion me Shaqën, ata, do më dhonën, njëri për ty në merë mbi 4 milion euro tendere me ndërmarrjen e tij që punon me Shaqën, të qenë në opozit. Është në opozit në tojza. Tjetri, për shembull, i merr për 40 vjet tregjet e Prizrenit, për cilët kish fillu përplasja për 2009-ës, ndërsa tjetri që i ka bon do festival atje ka asi, i mirë ke ka 10.000 për festivalet ta Shaqa ja kish rritën, ka 70.